Vizita e parë në shtëpinë e rikonstruktuar tërësisht ka emocionuar shkrimtarin Ismail Kadare. I shoqëruar nga e motra dhe bashkëshortja Helena, shkrimtari i madh ka vizituar ambientet e shtëpisë në lagjen Palorto, duke u ndalur gjatë në odën e miqve. Vizitës ju bashkuan dhe miqet e afërm të Kadares, shok shkolla apo të fëmirisë, me të cilët ndau biseda që nisën nga kujtimet deri te çështjet e rëndësishme të ditës. Madje të pranishmit vunëre edhe për lotin e shkrimtarit në qastet kur tregonte për momentet e fëmiris të kaluara në atë shtëpi në sokakun e të Marrëve, ku dhe nisi ëndra për të bërë shkrimtar. Ka qenë arkitekti, njëkohësisht dhe miku i tij Agron Doraci, i cili ka shpjeguar ndërhyrjet që janë bërë shtëpisë, e cila para ristrukturimit që e në gjendje të rënuar. Kadare e shfaqur për para kamerave i përmallur ndërsa bënte krahasimet mes asaj që shite dhe çfarë mbante mend nga shtëpia, ambientet e së cilës përshkruan në shumë prej veprave të tij. Restaurimi i shtëpisë muzet Ismail Kadares përfundoi në janar të këtij viti, i cili përkonte edhe me përvjetorin e 80 të lindjes së shkrimtarit. Shtëpia u rikonstruktua pas lënjes në harrez për rreth 30 vite, ndërkohë që punimet u drejtuan nga miku i tij, arkitekti Agron Doraci.